Në mbarvendin, Komisioni i Rithemelimi të Partisë Demokratike ka rinisur zgjedhjen e kryetarëve të degëve. Një proces që ka si piknisje emrat e propozuar nga antarësia, të cilët, në varësi të plotësimit të kritereve, mund të vijojnë nga ardhmja. Në Durrës, votimi për zgjedhjen e kreut të degës së listës blu të qytetit bregdetar pritet të zhvillohet në datën 20 prill. Ku në ndaj 10 ditë nga ky proces, ka nisur edhe zbardhja e emrave që janë propozuar gjatë mbledhjeve të strukturave që po zhvillohen aktualisht, ndërsa secili nga këta kandidat do duhet të japë edhe miratimin e tij për vijimësinë. Por cilat janë emrat më të lakuar që mund të jenë edhe kandidat potencial për të drejtuar degën e qytetit bregdetar? Osman Stafa, ish kryetari i Partisë Demokratike Durrës, i cili në vitin 2014 nisi ta ushtrojë këtë detyrë, duke përballur më pas edhe me ngrirjen dhe shkarkimin, ka zgjedhur rrjetet sociale për të konfirmuar kandidimin e tij. Po, unë kam vendosur të jem pjesë e garës për kryetar të Partisë Demokratike Durrës, shkruan ndër të tjerë ai. Por, Osman Stafa nuk është i vetmi emër, por është i vetmi që ka konfirmuar pjesëmarrjen në garë. Igli Cara, ish deputeti dhe ish drejtuesi i Partisë Demokratike Durrës, është një tjetër propozimi të djathtëve dursak. Ai nuk e ka konfirmuar vet pjesëmarrjen, por mbetet një kandidat potencial për të kryesuar opozitën në Durrës. Ardian Muka, ish kandidati për kryebashkiak i Komisionit të Rithemelimit të PD-s, është një tjetër kandidaturë e mundshme. Thonë se nuk e ka konfirmuar pjesëmarrjen, opozitari dursak vjen pas një gare ku kras përfaqësuese së Partisë Socialiste u përballet edhe me një tjetër kandidat nga opozita, Luan Hotin, duke marrë një numër më të lartë votash se ky i fundit. Dritan Burgia, i cili ka qenë vitet e fundit në kryetari i degës së listës blu të qytetit bregdetar, është një tjetër propozim i antarësisë. Edhe ai nuk e ka konfirmuar pjesëmarrjen. Megjithëse këta janë katër emrat më të lakuar si kandidat të 20 prillit, ku të djathtë të dursak do të votojnë për të zgjedhur drejtuesin e ri sipas Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, gara mbetet e hapur, ku nuk përjashtohen propozime të tjera që do të përballen për të fituar besimin e antarësisë.